Do shta nuk ishte edhe në pozitën për t'i thënë diçka apo për t'i thënë zgjidhje. Besar, do e mbyllim bashk. Jo, çfarë u tha ajo? Çfarë u tha ajo? Po pra, dakord. Po jo, unë do kisha edhe mbyetje tjetër, vizitën. Po, kjo them unë. Po, unë do bëja. Qartë, unë do bëja edhe mbyetje tjetër. Ishte vetë ajo që u ofrua për këtë takim, a është takuar nga, është shkërkuar nga element Partisë Demokratike? Nuk e kam të detaj. Normalisht, shiko, ardhja në Seli është sinjal që sot. Po pra, patjetër që po. Partia Demokratike para 3 vitesh i kishte. Po, ama ka një qendrim të britanizma. 3 viteve ka qenë esenciale. Unë mendoj që është një normalizim marrëdhënies. Çfarë i tha diplomatia britanike? Nuk e kam këtë informacion. Normalisht nuk e kam. Çfarë ju kërkua? Nuk e kam as të informacion. Vjen keq. Sinqerisht. Atëherë si lexon këtë vizitë diplomatës në selin e Partisë Demokratike? Zoti Ilir Ali Mehmeti dhe zonja Zhulal janë ato që duhet ishin ftuar për ka disa këndvështrime. Disa thonë mea culpa për nongradën, disa të tjerë thonë duan ta ndajnë Partinë Demokratike nga vendimi i tyre, cili është? Unë mendoj se është mea culpa për nongradën. Po. Unë mendoj që është një normalizim marrëdhënies dhe një njohje realiteti. Kjo është gjëja më kryesore që opozita. Qart. Se më parë ishim jo opozitë zyrtare, jo rithemelimi. Opozitë Partia Demokratike një është dhe njihet nga ndërkombëtarët dhe do trajtohet me kujdes nga ndërkombëtarët dhe do normalizojnë marrëdhëniet. Ne kemi filluar normalizojmë marrëdhëniet edhe me ambasadën amerikane. Të gjitha kuptim. Po të gjitha fondacionet që janë të ambasadës amerikane, lidhur me ambasadën amerikane që për 3 vjet nuk na hapnin telefonin, tani duan të bëjnë takime me ne dhe të bëjnë aktivitete. Aktivitete të kujt tipi? International Republican Institute, National Democratic Institute, që janë dy të njohura që janë shumë. Keni fjalën për forumin që drejtoni? Po për forumin dhe me partinë më kanë filluar. Dhe me vetë partinë. Dhe me flamur nokën janë takuar, kanë filluar dhe me aktivitetin Shkodër. Po është normale. Po pse nuk është pasqyruar? Po është normale. Se ma do mendja që është një moment shumë i rëndësishëm. Është pasqyruar Ilir, është pasqyruar. Media është pasqyruar, janë postuar foto, janë postuar gjitha. Po nuk bëhet kaos, se nuk është më kaos, kush është Partia Demokratike. Sepse problemi më i madh, karta e ndërkombëtarëve. Jo, nuk është kaos cila është Partia Demokratike, po a bashkëpunon Partia Demokratike me ambasadën amerikane? Po ka filluar të ketë kontakte patjetër. Edhe i ka nuk i ka ndarë ndonjëherë kontaktet. Besar, për ta mbyllur, jemi në fund. Tani, problemi i Sali Berishës, patjetër që është problemi i tij personal që ka me ata. Dhe ai ka thënë gjithmonë nuk të do e mbaj personale. Nuk do t'ia faturoj PD-s. Ishte problemi i tyre që donin t'ia faturonin gjithë PD-s. Gjithë PD-s donin t'u uronin problemin personal Sali Berishës. Dhe kjo ka qenë kjo ndoshta është mea culpa e tyre sot që po më po, thot, unë një ndaj nga problemi personalisë Sali Berishës dhe po dënë, kam filluar të ndajnë. E kuptova.